Ferizaj ishte vatër e një numri të madh të njerëzve liridashës, patriotësh e intelektualësh që dhan nga vetja për qytetin dhe kombin. Ata dhanë një kontribut të rëndësishëm si gjatë luftës së Kosovës, ashtu edhe pas saj. Një prej tyre është edhe Skënder Shabani. Por kush është Skënder Shabani? Doktor Skënder Shukri Shabani lindi më 6 nëntor 1958 në Gaçk të Ferizaj. Shkollën fillore e kreu në vendlindje, ku dhe tregoi angazhim, përkushtim dhe sukses shëmbullor. Skënder Shabani është fëmia i 4 familjen tonë. Si fëmi ka qenë fëmi shumë i zgjut, i mirë, i ndëgjueshëm. Shkollën fillore tregu shumë nxënës e mirë. Shkollën fillore ka kry me këtë pesë, shëmbullore ka kry. E ka pas edhe diplomën e Vukut e ka pas si vërtetim që i ka qenë nxënës i dalluar në shkollën e Gaçkës. Gjimnazin e kreu në Ferizaj, duke u bërë nxënës i dalluar e i talentuar, veçanërisht në lëndët shkencore. Në rrethanat e krijuara në atë kohë, rrugtimi i tij për dije nuk ishte pa sfida. Në kohën kur është regjistruar në gjimnaz, ka udhëtu në kamp 2 drejtimet. 18 kilometra 2 drejtimet. Nuk e ka mungu asnjë ditë, ka shku me vullnet shkollë, nuk e ka pas asnjë mungesë, edhe ka qenë shumë i përpikt në mësime. Ndjori shok jam Skënder Shabani, shok i gjeneratës i cili zbashku me mu për mbushmi gjithë shekulli që i njefimi, 50 viti. Me 1973, si djemë të ri, jem regjistruar në gjimnazin e Ferizaj. Për atë kohë, ishte një ndër shkollat ma serioze e ofrojke mundësi për studime. Unë e Skënderi kemi taku klasës e para 5. Skënderi si nxënës, për ditëve të para, u shteksu ma tepër se tjerë, edhe mrenda klasës, po edhe mrenda gjeneratës. Në gjëratë tonë ka pas shumë nxënës, shumë punëtor të maj, shumë ambicioz, me qëllime të qarta për ardhmërinë e tyre. Skënderi ka potencuar gjithmonë dijen, seriozitetin, ambicjet e tija, përkushtimin e tij për dije dhe për shkencë. Do të qëllimet i ka pas përpara, synimet i ka pas para që t'i realizon gradualisht. Asnjëherë nuk është dëshpëru, asnjëherë s'është tërheq. Që më ka qenë me një buzëqeshje të lehtë, jo me emocione të mëdha, i urtë, modest, gjithmonë krahas shokëve e krahas tjerëve për me ndihmu në çdo çast. Kujtohet një moment për atë kohë, që sot është e të kalume, në vitin e 3 të gjimnazit 1975, e pa të provoku profesorin e gjeografisë me pyetjen pse Kosova nuk është republikë. Pas kryes së gjimnazit shkencor, me sukses të mrekullueshëm, Skënderi ishte më i mirë në klasë dhe më të mirëve në gjeneratë. Me të gjithë 5, asnjë 4, nuk u gjinjëzu asnjëherë. Dhe dorëzum dokumentat në Fakultetin e Mjekësisë në Prishtinë. Nga gjenerata jonë, ta asoj kohë 73-76, në mjekësi dhe stomatologji, nga Ferizaj me rrethinj jemi regjistruar 11 studentë. Skënderi nuk ka hyrë në provimin pranues, pasi që të gjitha vitet i ka pas 5, pas një 4, ka qenë një kandidat i mrekullueshëm. Po atë ambicjet që në kishte në shkollë të mesme në gjimnaz, e shprehët edhe në amfiteatër dhe në Fakultetin e Mjekësisë. Shoqërinë që kemi pas në gjimnaz ne kemi vazhduar në Skënderi, por ai u vendos të banonte në Prishtinë së bashku me disa shokë tjerë, me profesor Dr. Shamsuddin Sadiku sot që është, kurse ne tjerë që ishme nga Ferizaj u thoshmi çdo ditë me.
Mesin aty shumë gjërave që kanë ndodhur në studime, kemi pas një fat mrekullueshëm unë në Skënderë, që kemi pas profesorat të cilët na kanë inspiruar, që ne sot jemi humanista, profesionistë të lamive të mjekësisë, dhe me plot përkushtim dhe kemi mbrojt humanizmin plot zemër. Ka qenë akademikët që kanë pas emër të madh në Kosovë, në Evropë, në botë. Akademik Musa Xhiu, akademik Osman Imami dhe profesor Plumbitri. Në vitin 1981 ndodhen demonstratat në Prishtinë, ku Skënderi ishte njëri prej atyre, do të ai aktivitetin e vet nacional kombëtar kur nuk ka shmang. Aty kusht kanë kombi, kanë Skënderës, ku kanë çështet kombëtare, ose adhetore Skënderi nuk është larg mosni. Fakultetin e mjekësisë e regjistroi dhe e kreu në afat kohor në Universitetin e Prishtinës. Ai ishte bursist për gjatë tërë shkollimit, me të cilat mjete jo vetëm që përmbushin nevojat e tij, por ndihmonte edhe familjen. Gjatë periudhës së studimeve u zgjodh edhe demonstratori i lëndës së biokimisë. Menjëherë pas përfundimit të fakultetit, u kthye në Ferizaj, ku më 7 prill të vitit 1983 filloi të punojë në shtëpinë e shëndetit si mjek i praktikës së përgjithshme deri më 30 gusht të vitit 1990, kur largohet nga puna me dhunë nga regjimi serb dhe dënohet me 3 muaj burg. Gjatë gjithë asaj periudhe, ishte në mesin e grupit të doktorëve shqiptar që insistonin dhe bënin përpjekje që në institucione shëndetësore të flitej dhe të shkruaj në shqip, duke u thirrur në të drejtat kushtetuese të asaj kohe dhe veproi ashtu, duke treguar për atë dashurinë që kishte. Për të folë, që është debatuar, biseduar, lidhur me doktor Skënder Shabanin, duhet me mendu në 3 dimensione, si qytetar, si mjek dhe si adhetar. Me ardhjen e doktor Skënderit, në atë qendër, sikur ka ndryshuar e gjithë situata. Ishte një djalë i ri, plot elan, plot guxim dhe plot dëshirë për të ndihmuar qytetarët e vet dhe të tjerët. Me rezon të mjaftueshëm të diturisë, me guximin qytetar, me gjitha aspektet humanitare dhe duke aluduar në të kaluarën e shqiptarëve, Skënderi, siç thash, e ndryshoi situatën aty. Ishte i përgatitur profesionalisht, ishte i përgatitur shoqërisht, i cili veç sa e ka ndërtu situatën, gjendjen shoqërore në shtëpinë e shëndetit të atëhershme në Ferizaj. Shok i mirë, doktor i mirë, adhetar i mirë dhe i gatshëm t'u përballoj të gjitha sfidave të cilat edhe i kishën. Ishte koha kur deri atëherë edhe punëtorët shëndetësor shkruanin në gjuhën serbokrate, jo në gjuhën shqipe. Edhe raportet i bënin në gjuhën serbokrate, jo në gjuhën shqipe. Sfidat me të cilat u ballafaqua kjo gjenerat ishin nga më të ndryshmet, duke filluar nga ndryshimet kushtetuese, pastaj diferencimet ideopolitike e tjera. Doktor Skënder Shabani së bashku me kolegët ishin ata që ju kundërvun të gjitha tubimeve të cilat flitnin për ndryshime kushtetuese e në të cilat tubime merrnin pjesë njerëz nga komiteti, gjëja edhe njerëz të përgatitur për të na treguar se ndryshimet kushtetuese nuk janë asgjë, se Kosova nuk hub asgjë, gjë për të cilën ne ju kundërvum vazhdimisht. Pastaj vinë vitet e vështira në shëndetësinë ferizajase edhe kosovare.
ishte e para greva minatorëve. Skënderi ishte në detyrë, sipas atëherë që kishmi përcaktu, nga dy grupet e njerëzve me shku vizitu punëtorë që ishin në grevë, ishin solidarizuar me minatorët e Trepçës. Edhe Skënderi ka vizitu punëtorë nëpër fabriket atëherë që ka pas komuna Ferizajit. Pastaj vitin 1990, demonstratat e janarit 28 janar dhe 20 shkurt, ku Skënderi dëndim gjithë atyre plagosën ndihmonin së bashku me kuadrin tjetër që ishin në shtëpinë e Shëndetit. Pas asaj, pason helmimin e zënësve të vitit 1990, 23 aprill, ku Ferizaj ka pas 1200 të helmuar. Skënderi ka në ditë e natë në qendrën e ka qenë dispazeri shkollor për me organizu punën dhe me ndihmu të helmuar. Për shkak aktivitetit tij të madh, edhe aktivitetit që u shpreh në sindikatën e shëndetësisë për të mbrojtur drejtat e punëtorëve shëndetësor, Skënderi prangosët ka pushtetit serbe atëhershëm dhe largohet nga puna, së bashku me aktivistat tjerë që ka qenë në sindikat, doktoresha Paulina Lumezi, Aslan Bajrami dhe Ymria Shari. Por ajo nuk e ka zbrap Skënderin që të dorëzohet, por ka vazhdu punën dhe atë pjesën. Në vitin 1990, në korrik të vitit 1990, jemi ka në takimin për të mbrojtur gjitha dëshmitë që i kishme mbi helmimin e nxënësve. Në Kishën Katolike Shqiptare nga ndolushi dhe 3 përfaqësues evropian, ka që Veronika nga Zvicra, një përfaqësues nga Franca për drejta rasore dhe një angles për drejta njerëzore. Unë dhe Skënderi atë diellit dhe mëngjesit kemi shku, i kemi mbledh ato fotokopjet e lëshimeve të nxënësve nga gjitha qendrat e Kosovës, disa nga jashtë Kosovës, që ka qenë nxënës të helmuar, fëmijë të helmuar dhe kemi dorëzu në takim atyre përfaqësuesve që kanë qenë evropian. Jemi njohur edhe më herët si student, po me të jemi shoqëruar edhe kemi studiu bashkë gjatë viteve 92-96 në qendrën spitalore Nona Teres. Nga dita e parë e fillimit specializimit, na ishmi 2 specializantët e parë në qendrën Nona Teres në Tiranë. Kemi banu, kemi udhëtu dhe kemi bashkëtu për ato vite dhe kemi studiu bashkë. Është intelektual i madh, serioz, njeri i fjalës, njeri i besës. Unë për vete për vite tëra kam kalu tepër mirë me të në specializim deri në ditën e fundit kur kemi përfunduar specializimin. Dhe udhëtimet për Shqipni i kemi bërë gjithherë ilegalisht. Do me thonë, njëherë në 2 muajt kemi dalë dhe kemi hyrë ilegalisht sepse klika shoviniste sërboslave në atë ku na patë morë pasaportet dhe nuk kemi pas pasaporte udhëtimi. Gjithherë udhëtimet i kemi bërë në këmbë, në për kufit, kemi kalu kufinin Maqedoni, Kosovë Maqedoni dhe Maqedoni Shqipni për 2 vite, ndërsa 2 vite tjera kemi udhëtu ka Mali Zi, do me thonë Mali Zi Shqipni. Udhëtimet kanë zgjat me orë tona, nga 8 orë, po Skënderi asnjëherë nuk është kthy mbrapa dhe asnjëherë nuk ka thonë që nuk kemi me shku, sepse qëllimi i tij ka qenë avancimi intelektual dhe ngritja profesionale në lëmin e kirurgjisë. Gjatë periudhës së luftës së UÇK-s, merr pjesë aktive në mjekimin ushtarëve dhe popullatës në disa zona të Kosovës. Me përfundimin e luftës, me shumë kolegë nga zona dhe ushtarët e plagosur të zonës operative të Nerodimës, më 20 qershor kthehet në klinikën e kirurgjisë për të vazhduar mjekimin e pacientëve. Me fillimin e luftës, bashkë me të, kemi qenë pjesëmarrës në luftën për çlimin e Kosovës, në grupet e ushtrisë çlimtare të Kosovës, ku kemi dhënë kontributin tonë mjaftueshëm në shërimin e luftarëve të lirisë dhe civilëve të luftës. Në shtator të vitit 2001, zgjedhja drejtori i spitalit në themelim në Ferizaj
me detyrë që ata të kompletojnë me shërbimet të nevojshme, të cilat duhet t'i ketë një spital i përgjithshëm, detyrë të cilën e përmbush me sukses dhe tani spitali Ferizaj vazhdon të funksionojë dhe të kryejë shërbimet e nevojshme për popullatën eksajane. Për vitet tona, do me thonë 6-7 vite, kemi mojtë barën kryesore në spitalin e Ferizajt. Unë kam qenë vetëm një anesteziolog, ndërsa ai bashkë me disa kirurg, Imrevishin e Rageb Bytyqin, kanë punu Suleman Metushin, kanë punu Paunol, do me thonë gaura 3 deri në mëngjes. Ato vite kemi punu nga 24 orë për me avon formën spitalit rajonal, sepse spitalin fillim ka qenë spital ushtarak i zonës operative të neurodimes, pastaj kaloi në kodër të qendrës klinike universitare, ndërsa me ardhin e Skenderit drejtar të asaj njësie, ai mbetësohet dhe bëhet spital rajonal, sikur spitali i Gjakovës, i Pejës, i Mitrovicës dhe i Gjilonit. Në qershor të vitit 2002, kthehet në klinikën e kirurgjisë dhe zgjidhet shefi repartit të kirurgjisë abdominale. Në tetor të vitit 2004, zgjidhet drejtori i klinikës së kirurgjisë së QKK-s në Prishtinë dhe këtë funksion e kryen deri në nëntor të vitit 2007. Gjatë këtij mandati, kompleton me kuadër shumë reparte të klinikës. Vetëm gjatë këtij mandati pranon në reparte të klinikës mbi 40 specialistë të rinj, po ende me angazhimin e tij arrin që repartet kirurgji e fëmijëve, urologji dhe neurokirurgji të avancojnë në klinika. Gjatë kësaj periudhe, klinika e kirurgjisë ka krijuar raporte bashkëpunimi me klinika nga Franca, Gjermania, Austria, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shumë mjekë të klinikës në kuadër të këtyre bashkëpunimeve kanë përfituar sa i përket të përsosjes profesionale. Pashtu, në periudhën sa punoi në klinikën e kirurgjisë në QKK, mentoroi një numër të madh të specializantëve, pra kirurgëve që sot shërbejnë në Kosovë. Asistent Dr. Skënder Shabanin pata nderin dhe fatin ta njoh më njëherë në periudhën e pas luftës. Një njeri me vlera të larta profesionale, një njeri me vlera të larta njerëzore e kombëtare, një humanist e kontribues shumë i madh në periudhën e para luftës. Një luftëtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës, që së bashku me familjen e tij i dha shumë kontribut luftës në Kosovë. Një profesionist, një organizator, një menaxher shumë i mirë në periudhën e pas luftës, që i dha shumë sistemit shëndetësor dhe shëndetësisë Kosovës. Unë, si mjek dhe kirurg, pata fatin që 24 vite së bashku të punojmë me Dr. Skënder Shabanin. Shpesher na thonte, o djem, kirurgjia është e rëndë dhe ne si gjenerata të reja eksperiencën dhe profesionalizmin e Dr. Skënder Shabanit e fituam dhe njëkohësisht ishte një idol dhe një profesionist i shkëlqyeshëm për të gjithë ne. Ishte kënaqësi e veçantë që në trajtimet operatore të pacientëve të punosh së bashku me Dr. Skënder Shabanin. Çdo herë kemi ndjej një siguri jashtëzakonisht të madhe. Me të përfundu lufta, do më thonë, unë si kirurg, jemi kthy dhe kemi fillu punën në qendrën klinike universitare dhe pashtu në këtë qendër, në klinikën e kirurgjisë abdominale jemi taku dhe kemi punu së bashku. Për fat mirë, kemi qenë në repartin e njëjtë. Një kohë, Dr. Skënderi ka qenë drejtori klinikës së kirurgjisë abdominale dhe gjatë asaj kohe, unë kam qenë edhe drejtor ekzekutiv. Edhe në këto raporte, kemi kaluar shumë mirë, kemi pas raporte shumë mira, kolegiale dhe konsiderojmë që kemi dhënë një kontribut shumë të çmuar në zhvillimin e kirurgjisë, kryesisht në qendrën klinike universitare të Kosovës.
Dhe mandej me kalimin e kohës, Dr. Skënderi ka qenë shef i repartit të klinikës së kirurgjisë abdominale B, domethënë në klinikë repartit që edhe sot vazhdojna me qenë. Dhe gjatë kësaj kohe kemi hyrë bashkë në sallë, ka qenë domethënë si koleg, domethënë shumë i mirë dhe shumë i përshtatshëm, edhe kur kemi pas nevojë për ndonjë konsultë në sallë të operacionit, në çdo moment ka qenë domethënë i gatshëm dhe pa pretezë, domethënë na ka ofruar dhe na ka gjenë afër. Që nga viti 1999, ka qenë i emëruar mentor klinik nga Ministria e Shëndetësisë e Kosovës dhe shumë nga këta mjekë në specializim tani janë specialistë të shkëlqyer dhe disa prej tyre pedagog dhe udhëheqës të shkëlqyer. Fillimisht kur kemi ardhur, normal kanë qenë në situatë e rëndë pak, edhe pastaj me kirurg më të vjetër kemi pas si do kudo një farë distancë, ndërsa me Dr. Skënderit që nga fillimi kemi qenë të afërt, na ka prit mirë, na ka këshilluar, na ka drejtuar, edhe gjithë ndihmën profesionale të mundshme na e ka ofruar. Domethënë ka qenë diçka veçantë. Edhe pas kryes specializimit, na kemi vazhduar punën, edhe gjithmonë kemi qenë edhe në ekipe kujdestare, edhe në ndaj kujtime shumë të mira gjatë gjithë kësaj periudhe. Dr. Skënderi është edhe si njeri, edhe si profesionist shumë i veçantë, me nivellet në alta profesionale, etike, humane, edhe ta kesh Dr. Skënderin kolegë dhe ta kesh bashkëpunëtor në tavolinën e operacionit ka shumë domethënie të madhe. Për shkakun se ai është i lirë në punë, është shumë bashkëpunues me humorin e tina gjatë rasteve edhe gjatë situatave më të vështira në kirurgji, gjithmonë na e leton punën edhe gjithmonë e kemi pasur më të lehtë. A i shtyë përpara jo vetëm personelin mjekësor, por edhe personelin infermierior dhe stafin mbështetës. Dr. Skënderin e kemi njohur mas lufte 99-2000 kur jemi kthy. Si doktor ka qenë shumë i mirë për punën, po edhe për neve si personel i mesëm mjekësor ka qenë shumë komunikativ, shumë na ka respektu, na ka mbrojt çdo herë, na ka mbështet çdo herë, na ka përkrah çdo herë për çdo sen që kemi pas. Dr. Skënder Shabani ka qenë dhe do të jetë një ndër mjekët më të përkushtuar për shumë vite. Gjatë viteve të tij të punës ka treguar përkushtim, përgjegjësi dhe integritet në fushën e tij. Me ndihmën dhe bashkëpunimin e tij, ne gjithherë kemi pas punën më të lehtë. Më 1997 i regjistron studimet postdiplomike në Fakultetin e Mjekësisë në Universitetin e Prishtinës, të cilat i përfundon në maj të vitit 2002. Në maj të vitit 2005 e mbron tezën e doktoraturës me titull Shkaktarët, diagnostikimi dhe trajtimi kirurgjik i ikterit mekanik. Ndërsa në vitin 2007 angazhohet në cilësinë e asistentit të lëndës së kirurgjisë pranë katedrës së kirurgjisë në Fakultetin e Mjekësisë në Prishtinë. Rreth 17 gjenerata studentësh marrin mësime nga fusha e kirurgjisë. Merret me kirurgjinë abdominale dhe kirurgji laparoskopike. Është autori i shumë punimeve shkencore dhe profesionale të botuara në revistat e vendit dhe jashtë. Është i martuar me Suzanën. E nderuara Suzana Beqiri është infermiere dhe ushtron këtë profesion në Spitalin e Ferizajt me shumë përkushtim, duke dhënë kontribut të çmuar tek pacientët e saj. Ajo cilësohet për ndihmën, afërsinë dhe dashurinë që u ofron pacientëve të saj. Ata së bashku i kanë 4 fëmijë. Fatosi arkitekt, Festa doktor shkense në linguistik, Liria, profesoreshe gjuhës frënge dhe ekonomiste, Leutrimi, mjek, kandidat doktor shkense dhe specializant në gastroenterologji. Ata janë gjyshur të nipave Alp Shabani, Rajan Shabani, Mars Shabani, Fjord Shabani, si dhe mbesës Amelia Shabani.
Babi, person me autoritet në shtëpi, në kuptimin që fjala e tij u dëgjua, u respektua gjithmonë nga secili prej nesh. E kemi pas gjithë prej neve, besoj, si rol model në familje. Edhe sot mundohemi ta ndjekim si shembull, qoftë në menaxhimin e jetës familjare, shkollimit, seriozitetit dhe ambicjes për punë. Si në fëmijëri, nëse kthehemi në fëmijëri, ai gjithmonë ka qenë përkrahës, në kuptimin që ne kemi ndjekë kurse të ndryshme, ai domethënë e ka njoft, e ka ditë rëndësinë e njohjes së gjuhëve të huaja. Pra kemi qenë në kurse të gjuhës angleze, unë fatosi e lira, ndërsa veç trimi e kam mësuar anglishtën përmes kompjuterit. Po ashtu kemi pas përkrahje edhe në ndjekje të kurseve të kompjuterit. Ai më pak ka besu në këtë anën e artit, dhe muzikës, duke pretenduar se ne si familje kemi më pak talent në muzikë, por si duket këtë hipotezë pjesërisht ja ka rëzu fatosi edhe trimi që sot performojnë shumë mirë në kitar, madje fatosi edhe këndon. Sigurisht është talent i trashëguar nga ana e nanës. Babi, person i cili mundohet të arsyetoj, të gjejë diçka pozitive në secilën situatë. Po ashtu mendoj që disa nga tiparet e tij i kam trashëgu dhe jam shumë e lumtur për këtë. Fëmijëri, për shembull, çka më kujtohet është te detyrat e shtëpisë. Nëse kemi pas në një pyetje që se kemi kuptu, gjithmonë e kemi ditë në fakt që e kemi babin në shtëpi, ai i cili ka përgjigje për secilën pyetje, pavarësisht se në cilën landi kemi pas ato. Mandej, teksa jemi rrit, e kemi vrejt që babi në fakt nuk është prind imponues as pak, veçanërisht te profesioni. Domethënë ne secili prej fëmijëve kemi qenë të lirë në zgjedhjen e profesionit. Kuptohet që rekomandimet, këshillat nuk kanë munguar, por se zgjedhja ka qenë tërësisht e lirë nga ana jonë përfundimtarja dhe jo rastësisht sot vetëm trimi është bërë mjek. Pra ne të tjerët kemi zgjedhur profesione tjera. Si dhe pjesa e fundit tashti, në vitin 2017, babi është bërë gjysh, edhe kjo pjesa e gjyshit është pjesa më e ëmbël, kisha me thënë. Ai ka tregu të jetë gjysh i durueshëm, gjysh i cili plotson tekat dhe dëshirat e fëmijëve tonë dhe jo rastësisht shtëpia e gjyshit është ajo vatra e ngrohtë në të cilën fëmijët tonë mezi presin të shkojnë edhe vazhdimisht ta kërkojnë që të shkojmë ta vizitojmë gjyshin.